Assalamu alaikum. Imam Ebu Hanifja, Zoti e mëshiroft, njëherë fal namazin e jacis mbas muezinit të xhamis. Ndërkohë muezini i xhamis lexon në namaz surën Zelzele. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Mbasi përfundon namazi, xhamati nis të largohet. Thot muezini i xhamis, nuk mbeti në xhami vetëm se Imam Ebu Hanifja. Ndërkohë, po e shikoja që Imam Ebu Hanifja ishte i angazhuar me dhikr, me përmendjen e Allahut të lartësuar. Mendova me vete mos e pengoj dhe nisa të dal. E lash derën e xhamis hapur. Ndërkohë thot kur erdha për të bërë ezanin namazit të sabahut, vi në xhami dhe shikoj imami ishte në të njëjtin vend që e lash. Ndërkohë përsëriste fjalët: "O ti i cili shpërblen për çdo grimce të mira, pra me të mira, o ti që shpërblen për çdo grimcë të keqe, të këqija, ruaje robin tënd Nu'manin nga zjarri i xhehenemit dhe futa atë në mëshirën tënde." Më ndjeu se i ndjeu hapat e mia dhe tha: "A erdhe ta fikësh kandilin?" Thash: "Jo, imam, u afru koha e sabahut." Imami më tha mua: "Mos i trego njeriu për atë çfarë pesonde. Fali 2 rekate namaz, fali sabahun me ne." Ndërkohë që ishte me abdesin e namazit të jacis. Dhe nuk i tregova njeriu, thot, derisa imami ndëroi jetë. Subhanallah, çfarë njerëzish. Allahu e mëshiroft Imam Ebu Hanifen. Amin.